Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, ka inspektuar mes ditën e së martës nisjen e punimeve të rrjetit të kanalizimeve për ujësjellësi në zonën Kodra e Priftit. Ky rrjet ka një gjatësi totale prej 15 km që do të sjellë ujë për 35.000 banorë të kësaj zone. Sipas kreut të bashkisë, ky investim do të kushtojë afër 50 milion lekë të reja dhe do të sjellë ujë në një zonë të zhuritur ku uji ka munguar prej formimit të saj si një zonë banimi. Më njëherë pasi të përfundoi instalimi i sistemit shpërndarjes së ujit, ne do të nisim rehabilitimin urban zonës, do të shtrohen rrugët dhe në rast të veçanta do të veprohet me trotuar, me ndriçim dhe me gjelbrim. Pra rikualifikim urban i plot i zonës së Kodrës së Priftit. Paralelisht me këtë, ne do të ndërhyjmë për rehabilitimin e kolektorit tek rruga Dalip Topi. Pra kjo zonë e qytetit, ndonëse nuk është në qendër, dhe për fat keq nuk ka qenë as në qendër të vëmendjes, sot është fuqishëm e rikthyer jo vetëm në buxhet, por edhe në zbatimin e këtyre projekteve, nga ujësia, kanalizimet dhe nga ndërmarrjet e tjera të bashkisë dhe së shpejti dhe nga kontraktorët, në mënyrë që këtu, sikundër në zonat e tjera ku do të ndërhyjmë me buxhetin e vitit 2012, ne të sjellim një standard më të mirë jetese. Gjatë inspektimit të nisjes së punimeve, kryebashkiaku Basha është takuar dhe me banorët të zonës, të cilët i kanë shprehur shqetësimet e tyre mbi mungesën e ujit të pishëm. Një vëmendje të veçantë i kërkova ujësisë kanalizimeve, drejtorit zotit Dollapi, për 32 familje të rrugës Violeta Manushi, të cilët si rezultat i këtij projekti kanë humbur lidhjen me sistemin e vjetër të ujësjellësit. Këto 32 familje deri me datën 27 prill do të furnizohen në mënyrë të pandërprerë nga ndërmarrja e ujësisë kanalizimeve pa kosto. Dhe duke filluar nga data 27 prill, unë do të rikthehem këtu personalisht për të kontrolluar që rubinetat të tyre rrjedh ujë i pishëm nga drejtoria, nga sistemi ujësisë kanalizimeve të Tiranës.